Prije svega zahvaljujem na pozivu za učešće na regionalnoj konferenciji za region Zapadnog Balkana na temu borbe protiv antisemitizma i izražavam zadovoljstvo što ću kao učesnik u ime Skupštine Crne Gore dati svoj doprinos u njenom radu. Regionalna konferencija predstavlja idealnu priliku da se povede razgovor o ovoj važnoj temi, jer je upravo dijalog civilizacijska tekovina savremenog svijeta, koja je izrasla na temeljima evropskog humanizma. Posebno odajem priznanje Republici Albaniji, koja je aktualizovala ovo važno pitanje, čime je postala inicijator političke potpore ovim aktivnostima na parlamentarnom nivou, u nacionalnim i međunarodnim kontekstima, zajedno sa drugim državama regiona. Odbrana i očuvanje tekovina antisemitizma, te samim tim i antifašizma, zadatak je i obaveza svakog pojedinca i države, a posebno naših demokratskih institucija. Sloga, mir i harmonija, paqja dhe solidariteti janë vlerat themelore në të cilat shoqëritë tona janë bazuar dhe është një detyrë për të gjithë ne që t'i nxisim dhe t'i promovojmë ato. Antisemitizmi nga përcaktimi është i themeluar mbi intolerancën drejt popullit hebre. Kjo intolerancë bëhet dhe intensifikohet nga mungesa dhe paragjykimet e drejtuara drejt hebrejve, traditës hebreje dhe mënyrës së jetesës së hebrejve. Përmëtej, unë duhet të nxis dhe të flas për shqetësimin në vendet të ndryshme. Unë shikoj krizë ekonomike që ndikon në Europë dhe gjithashtu shikojmë se historia përsëritet nëse nuk mësojmë nga leksionet, si që është kriza ekonomike gjatë dekadave të para të shekullit 20, që nxitën idenë e një personi të fajshëm. Është një detyrë e brezave tonë dhe brezave që do të vinë për të mos lejuar kur që kjo të ndodhë. Antisemitizmi është i papranueshëm dhe nuk mund të tolerohet në botën moderne. Të nxisim tolerancën si një parim suprem i perëndimit. Toleranca është një nga një prekuizit, një përbashkëtesë që përfshin mundësin për individet të pranojnë tjetrin, edhe pse është i ndryshëm. Në këtë kuptim, zhvillimi i tolerancës është i pashmangshëm në të gjithë shtetet dhe në nivellet ndërkombëtare. Shteti Mali i Zi e nxit antifashizmin dhe mbron traditën e lirisë. Shteti ynë është i njohur si një vend antifashist, që i ka bërë rezistencë luftës. Është një kontribues i jashtëzakonshëm për 18.000 viktima në luftën në dy botërore. Pra është një vend që ka pasur humbje të mëdha gjatë kësaj lufte. Mali i Zi është një vend multietnik, multifetar në shekullin 21 dhe është duke ecë përpara drejt integrimit euroatlantik. Ne nderojmë dhe respektojmë diversitetin që na bën ne si vend në Europë, vlerat universale dhe trashëgiminë antifashiste na bën një vend të respektuar në NATO dhe gjithashtu një antar i ardhshëm i Bashkimit Evropian, një faktor i rëndësishëm në stabilitetin rajonal. Vitin tjetër, në 2021-in, ne shënojmë 80 vjet nga revolta e Malit të Zi, dhe unë jam i bindur se ky rast do të jetë domethënës për të promovuar temën e antisemitizmit në sens më të gjerë, për të krijuar konsensus të gjerë postojanja ovih nus pojava prošlosti u vidu antisemitizma kao i o për të luftuar të gjitha format e antisemitizmit. Komuniteti hebre në Malin e Zi është i vogël, janë rreth 400 individ hebrejt në vendin tonë që nga fillimi kanë qenë qytetar besnik të angazhuar në shoqërinë civile dhe që kanë në mendje rrethanat historike për disa dekada. Ne kemi ndërmarr hapa të rëndësishëm
koje se međusobno razlikuju po vjerskoj... Pra kemi grupe të ndryshme që janë të ndryshëm nga feja, nga gjuha, nga etnia. Crnoj Gori i Albaniji. Pra kemi shqiptar dhe maljazez. Veoma je važno tražiti... Por është rëndësishme të kërkojmë... ...kushpene, politiçke, ustavne i druge modalitete... ...të gjitha modalitetet për bashkëtesë paqësore mes të gjitha grupeve. Po jemi bindur se duke miratuar një rezolutë që përcakton antisemitizmin gjatë kësaj konference rajonale, do të ishte një prekurizit e rëndësishme për të gjithë grupet në rajon për të vazhduar të luftojmë antisemitizmin për të quar deri në zero. Në fund, dua të përdor këtë mundësi për të falenderuar mikpritësit për iniciativen që e kthyen rajonin në një oaz paqeje që ka në interes popullin në këtë rajon. Faleminderit kreu të parlamentit Mali Dezi.